Paradokset e ChatGPT-s, nuk e di nëse ju e përdorni ChatGPT-n, por ChatGPT-ja tash ka kriju mjaft probleme. Edhe shajnë, si të shahat ajo femra e bukur që stavar, edhe i thuk kurv, se stavar ty, edhe që duhet për gjithve, edhe u rehet për gjithve. Kështu është edhe ChatGPT. ChatGPT ka të meta jashtëzakonisht të mëdha që të shkatron ty, por ka veti që quhen këta që të mrekullon të lehtëson punën, po dish të përdoresh. Edhe çfarë ndodhi? Për shembull, pardje kur shkova unë pardje që shkova në një firmë avokatësh, i kërkova atyre që të vinë bëjnë atë closing argument, fjalën mbyllëse, ku tregohet më në fund se kush janë dëmtimet edhe çfarë don shpërblimi duhet jepet, pse këta nëse më shmenjen. Edhe këta më thanë mua që diçka, kur po bëni muhabet që i ke bën me ChatGPT diçka e tillë, por që me nënvlerësim, për arsye se avokatët tash edhe gjyqtarët, siç po ndodh me këto programet që bën Shqipëria për me hyrë në Bashkimin Evropian, këto po shkatrohen tash nga njerëzit si Sami Gjoka, e si njerëz që janë avokat, edhe që i bëjnë këto, i lehtësojnë punën me ChatGPT, por edhe po shkatrojnë punët. Edhe në kohën këta, u ankua i gjoja, ju përdorni ChatGPT e diçka e tillë. Nëse pasaj mas i hika unë gjykat, se kisha sa probleme atje, kur shikoj aty në librarinë e gjykatës që pata shkuën dhe po printoja aty në kompjuterin e tyre të sa informacione, shofun këtë djalin, këtë avokatin, se ishin babë birë këtë, edhe ai po printonte krejt materialet e mia, më falni, nuk po i printonte, po i kalonte nga kompjuteri i bibliotekës së librarisë, bibliotekës që quhen të gjykatës, në hard drive-in e vet. Edhe më thashu, po merr gjithë këto, është 50 punë. Çdo file ka 7-80 faqe, aty janë mbi 20.000 faqe. Thash do marrësh gjithë këto se ka prova, ka lloj, jo formulare, jo rregullore, jo ligjet e kazinës për këtë, për atë mashinë, apo për këtë sjellje, po këtë diu. Edhe po merrte të gjitha, i thash edhe tha harroj atë që ma kishte thënë. Po ja thashë unë ja shkakoj chatit të gjitha këta dhe i them chatit më jap përmbledhjen pikët kryesore të çështjeve ku janë anët e tuaja të forta dhe të dobta, ku janë anët e tyre të dobta të forta dhe të shikoj nëse më vlen. Pra e përdorin të gjithë, i madh e i vogël. Por problemi është këtu. Kur ti e përdor ChatGPT, në qoftë se do të gjesh ke një libër, një roman të tërë, dhe do të gjesh këtë fjalit ku përmendet për shembull Sami Gjoka dhe pse. Në rregull, i gjen chatin në këtë faqe, në këtë, të lehtësa punën. Por në qoftë se ti thu chatit bëj romanin, për ty ai të shkatron. Për shembull, ja se si më shkatroj tash, që të dëgjoni, që vetëm njeriu që ka logjikë dhe zemër edhe mendje dhe psikologjinë, njeh psikologjinë e tjetrit, i bën këto, jo makina. Unë po diskutoja për shembull, një Slot attendant është një person që kur shkon kazino, merret me mbikëqyrjen e këtyre makineve, në qoftë se makina nuk punon, ajo vjen e hap ose ai edhe shikon ku është problemi. Në qoftë se nuk merr lekët kur i fut, vjen edhe shikon ku është problemi. Në qoftë se nuk të printon një tiketë që ka parë aty dhe nuk e printon, ajo vjen. Këto janë ato. Tash çfarë ka ndodhur në një nga këto që po gjej në këto raportet e gazinos që po përgatiten, që po punoj këtu. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur kjo. Ajo thot që Sami Gjoka po lundë një makinë, edhe humbi pare dhe ja futi makinës me gërshë dhe thyu, thot ajo. Makinën e ka thy Samiu. Edhe unë atko kam kërku shërbimin e tyre, për arsye se makina nuk punonte, nuk po jepte një bilet, them unë. Edhe i kam pres atë, kam shtypet e, se thash pres, shtypet e butonin që të vinë këto të më shërbejnë. Edhe ka ardhur një teknik makinës, një security të shikoj.
kanë quatë. Duhet vite personi që slatë tenden që të mjepte kur prekti atë butonin, do thotë që ka makina problem. Edhe duhet vjerë kjo slatë tenden që shikon ku është problemi makinës. Mi për në vend që të vjerë slatë tenden që të niman teknikja me makinës, ku do të dion, ka ardhur një sigurimit nga këta security. Edhe ky security ka shkruajtur në raport që mu më bon telefon që të shkoj te kjo makinë. Edhe kur shkova te kjo makinë në rrugës kur po shkoja te kjo makinë përmes kazinos, thotë unë u takova me këtë slatë tenden, me këtë Ashley Daniels. Edhe Ashley Daniels thotë që më thamë që makina ku po shkon ti me pa, ku po lusa me gjoga, ja ka fut sa miu me grësht, i thotë kjo, që thotë ky, se i kanë thonë sa tjerë, shikojnë e dëshi, thot ky security në raport, i tregon atyre të mdojve. Kur unë po shkoj atje, më doli përpara kjo slatë tenden, teknike makinës, edhe më tha që asaj kishin thonë. Më tha që i kanë thonë ku ka kamera, që i kara me gësht shpërshpun. Edhe unë shkova, por e nuk pa, dhe aja thot që ka të shame, pa i nuk thot që pas shame, e thot që aja më ka thonë që ka të shame, nese. Edhe unë të shti, me që s'kam ko, se s'kam bos shareko në punës, se kanë ngellë edhe vetëm 3 dit me këto pyetjet, i e jap qatit kret versionin që kam punu për shembull 1 javë me pyetjet me nxirr këtë aty kur ta vesit dëshmitare këtë edhe këtë teknikën e makinës edhe atë të sigurimit, kur ti vejeti si dëshmitar ti shkatroj me fjalët e tyre. Edhe unë e pregatis këta. Po kur pregatit ti diçka që të shkatrosh tjetrin para gjyqit, para njerëzve që ngjojnë gjyqin dhe të ndajnë, nuk është rëndësishme fakti. Nuk është rëndësishme fakti nga herë edhe si thuhet fakti, por se si e vendosë radhën e fakteve. Në qoftë do të lozesh me psikologjinë e njerëzve. Mi për çati këta s'mund të kuptoj se është makinë, është idiot, është si ato, mund çati më gjanë si ato mediokrët, ato idiotët që marrin zyra, marrin detyra, ose kanë potencialin, edhe kujtojnë se dinë edhe të flasin ty, e ti mund t'jesh një filozof i madh, po je i shtyp, i shkatrum nga jeta, nga hallet e tuja, edhe të flet ty me një propotencë, me një arrogancë, me idiotësizëm, edhe se ja bën autoriteti, edhe tregon sa gjëra që ai nuk e kupton që në bombë budologji kështu është edhe çati. Gjoja ka më informacion edhe për shembull. Pyetja tu ishte, fjala vje, që ajo që ta kuptoni ju që si jep hall çati. Pyetja tu ishte që unë shtyp butonin se makina nuk punon. Edhe kur shtyp ti butonin, duhet vjerë kjo teknikja me pasë çfarë ka makina, fjala vje. Tekniko po ka qenë teknike një nga ato aty afër. Por në rastin tim nuk erdhi teknike, po vjen çojnëtar të security. Edhe kur vjen security, tashti i del kjo përpara dhe i thot atë makina ka thyer sa mio me grysht, se kështu ka thonë mund njerëzit, edhe pash edhe një krak aty, pra i tregoj edhe diçka. Tjetër, është e vërtetë apo s'është e vërtetë, s'ka rëndësi, po du të tregoj se çfarë kur s'din të tregojnë ngjarjen që se bën njeriu për vete, atë që janë. Edhe thot ky unë shkova atje me inspektu ky security në atë raportin e vet. Edhe nuk thot që pash. Edhe thot prap që kështu më tha Ashley Daniels, domethënë që nuk pa gjë. S'ka rëndësi. Edhe të shikon i kisha pregatit pyetjet aty që punoj 1 javë, mi thonë kësaj, përpara unë do i thoja kështu, që a e ke pati këtë raport, se unë nuk e di nëse i ka thonë këto fjalë, edhe nuk unë bezohesh që i ka thonë këto fjalë. Raporti i kazinos thot që security i ka çuar një raport këtyre të kazinos. Pra raporti i kazinos thot që security i ka çuar një raport atyre të kazinos, ku thot që këtij security i ka thonë kjo teknikja, që i kanë thonë sa njerëz kësaj teknikës, që sa mio e ka thyr makinën me grosht.
Tashti, unë e nis raportin që kur të vek të dëshmitaren, për shembull aty në tavolinën e dëshmitarit, unë du të them kësaj, a e din ti që filan datë, filan orë, ky i sigurimit, ky i securityt, ka shkruajt në një raport, që ti i ke thonë ati, që disa të kanë thonë ty, që Samiu i ka gjujt me grësht makinës dhe ka thyb makinën me grësht. Se unë nuk mund të thonë ti ke thonë, sa e thotë se kam thonë. Unë dhe thamë, e diti që kështu ka thonë filani. Edhe e do thotë, po se ja. Do thotë, se maj men. Do thotë, po e kam thonë, se kështu më kanë thonë njerëzit. Mund si ka që do thotë këta se punon pra për kazina dhe do maj fjallën. Pra do thotë që unë, po e kam thonë se kështu më kanë thonë njerëzit. Problemi ku do të kapun e të matë, ose të kërkojon të kapë matë në qësë më lejohat është. Në qoftë se ti punon atë kazina, edhe një nga punët e juja është shërbesh makinës, filavje. Edhe të raportësh në qëse ka makina problem, edhe po të shofësh në një person që i bika makinës me grësht e thush në ladhe të tregosh atyre. Pse ti pas ke prit? Pse ti pas ke prit? Që kur të vjerë security, kur të bëj unë, të kërkoj unë, ti të tregosh të atyre, ti duhet kisha në luqë kur, duhet të kisha trit para. Jo kur kam unë nevoj për diçka makinën e Samiu më kanë thonë mund sa njerëz që e kanë pa. Kjo ishte metoda në radhë parë, do të rgoja që e diti që të kanë thonë që kështu a shkujt në raport. Kurse qati, për idioti që është, që të regon faktet, që s'kuptojnë se janë këta, një loj kështu, që bëhet propotent, bëhet ai për shembull djeka la halet ai në Francë, nëse bëhet kryeministri i Shqipërisë, i madhe ka lind për këtë punë. Dore dje nuk e shiftin këta. Edhe po të vjen një tjetër si ai nga Franca, jo që tjetë halexhi, po tjetë një drejtor, një ndërtar marrje të madhe atje në Francë, pa jo është thjesht një inxhinier. Kjo është bota, kjo është, se ne jetojmë në një botë për idiotësh, edhe këta, po të shikojnë të qatit, çfarë mrekulli na shbën çati. Po çati është një nga këto llojt idiotëve, si gjithë idiotët e tjerë, siç është shumica. Më falni, si që jeni ju. Për soli më falni, si që është bota. Edhe çati e nisë kështu pyetjen, sa është idiot, është aman. Thoshte, a është vërtet që ti nuk e raportove atë në kur ndodhi diçka e tillë, edhe do të më nxjerr mrapa që s'ka ndodhur. Nuk e kupton çati psikologjinë e njeriut. Që po të bësh kështu, thush që ai për shembull mund të ketë ndall, ti mendon që Samiu e thyu makinën me këtë orë. I thoti, se kujtas i mençëm kur e bën këtë punë si çati. Ti mendon që Samiu e thyu këtë makinë në këtë orë. Po ti nuk e bën në telefon në këtë orë, e bën më vonë. Edhe pse duket për shumë njerëz në botë që kjo dal nga dal e shkatron, gjoja e parë, pra e të njërës që e ngjojnë të për herë të parë, nuk është më nëse e ka thyje po jo Samiu makinën, kur thu nuk e raportove. Në kokën e njeriut kur e ngjoj këtë fakt për herë të parë, dhe që do të gjënë, krijohet ideja që ky e pas ka thyë makinën. Por kjo nuk e ka treguar kohë, pra fillojnë edhe menojnë njerëzit tash që ajo që unë duhet të sheshoj, të zgjell, nuk qeka mo, a është thyje pa jo makina, se njeriu fillon me nën, tak fillon truni, fillon makineria, nuk qeka nësa e ka thyje pa jo makinën Samiu, po qenka nësa e ka bo kjo punën e vetë në ka pa jo, a e ka raportu kjo në ka pa jo, shikoni për një nuancë të vogël, çfarë ndodh. Njeriu tash se njeriu aq ka edhe hum, po se nuk dëgjon. Ti je duke fol, ti do bo pyetje tjera, po ata që do të ndajnë shapin nga sheqeri kanë filluar të mendojnë diçka tjetër, ti flet kot, se truni fillon e mendon diçka tjetër. Ata fillojnë të mendojnë që kjo teknikë nuk pas ka punun ka.
nuk e pësaqu lajmin ka, mi po i rënjosët e t'jem rapa kohë që Samiu e ka thy. Është një lloj për shembull si dhe thush, një non ka ardhur një makinë dhe i ka shkel fëmin. Fëmin rrugës se i ka hik topi, është një rrugë e madhe, ka shpinë, i bën shtëpitë njerëzit buz të rrugës, se kujtojnë se kjo është gjë e bukur kjo, që ti bësh shtëpitë buz rrugës madhe. Por nëse ka po shpinë aty buz rrugës madhe, ku vjen makinat shkon plazh. Edhe fëmia po gjun topin, e ka gjujt topin dhe hik me vrap. Ka hik me vrap fëmia, edhe me kap topin, për ka ardhur ky i demi, bam edhe ka shkel fëmin. Tashti, në qoftë se kenone hedh në gjyq këtë personën që i shkeli fëmin, edhe fillon edhe thot, gjojnë me kujdes, se duhet të gjoni qikjo, se e mani vete për të menqëm, për mos kujtoni se jeni të menqëm, shumica e ju jeni trapa, jeni idiot. Ju që më gjoni e kam fjallën, e ju mistemi. Po të thush, që thot kenone të në gjyq, që fëmia po gjëmonte ma stopit, dera avlis, dera që avlia quhet e porta e madhe që e hapme, topi shkaluhet në rrugë, fëmia gjumoj me vrap, bum, e shkeli kjo. Ti e lehtësove punën shoferit vetëm që s'di tërgosh se jesi qatë shqipiti, jesi idiotët që flasin për ditë që janë të mençëm, i kanë faktet pozitive asgjë, edhe fitojnë që ose fitojnë se kanë idiot më të mëdhej se vetë përballë. Për arsye se kur ti fillon edhe flet kështu, gjoja e parë elementare që ai që dëgjon mendon, është se ti si non nuk pas ke qenë e kujdesshme, që ke rrugën aty përballë, edhe që fëmia është fëmijë, e gjëmon me top edhe porta është e hapme, edhe po gjun topin atje edhe shko, pra paksohet faji shoferit, edhe rritet faji jot. Se ka dal fëmia, se kështu niset të tregosh, ka dal fëmia me vrap, i doli fëmia në rrugë. Në vend që ta nisesh të tregosh siç duhet tregu, mor idiot, se i thom juve se shumica njerëzve kështu janë, siç është edhe çati. Nuk nis muhabeti aty që ta hedhësh vëmendjen ke topi i fëmis, pa kujdesi i fëmis, vrapi i fëmis, edhe mos kujdesi jot, lonje portës hapet për fëmin, është nis mrapsh, e nis me humje që është pjestar i fajt, aje nisët. Në rrugë po vinin makinat vendem, një makinë po vinte me shpejtësi, po vinte me aq shpejtësi nga shkalla, fjalave, e drejt Monzës, që një pagujtësi e vogël, po të nodhe një lopa, një gamora, ko do dion të dilte aty përballë, nuk do kishte më mundësi ky maskara që hese me shpejtësi, po do ta shkilte. Se s'kishte më mundësi të reagonte prej shpejtësisë. Këtu kalon tema që s'mundi boj kur çati këta budolliqe, me këta idiotët, se këtu kalon pastaj vëmendja jo mo ke nona, e jo mo ke fëmia që gjëmoj ke topi, po kalon ke makine që po vite me shpejtësi. Ndaj kanë rëndësi se kush thuhet përpara. E mu kjo ma ka ashtu nonën në çati, se i përgatis gjithë materialet, ja bëj gati si çdo njeriu, duke ditë psikologjinë atij që të dëgjoj, çfarë duhet dëgjoj para, çfarë duhet dëgjoj mrapa, e ja jap këtij idiotit çatit me rregulloj, nga që s'kam kohë kujtoj se i ka rregullu, edhe i premtoj, për shembull rregulla fjalita, diçka tillë ose datët që korrespondojnë, ja ku e ke për shembull raportin e datëve, ja ku e ke ata që pyetjet që kanë bëhen, shifin nëse kanë një datë gabim, ato i ndrojnë se ka pattern. Nuk ka shpirt, nuk ka as logjik, po ka një pattern. Një ka pra si thon algoritëm, do thot një lloj strukture. Ka një lloj strukture. E kështu është e vlezër motër më shkatrojnë kë. Unë mendoj që i kam bë këto dosje mos dosje plot gati, kur e shikoj unë, i ka bo lëmsha i kur e jap me rregullu, me i bo atë ca ndryshime, për shembull i tham, boj me të zeza, me bold, ju themi ne. Fjalët kryesore dhe fjalët kryesore këtu janë këta, ose janë këto datët, ose janë numrat e provave. Edhe ai shkon edhe sekaton bën gjona që se ashtu ja ka thujti, komandoj sa dushti, ashtu e kanë komanduar ata me dhon atë strukturën, atë kallupin, këta kanë kallupe.
Kalupi thonë kur bonim tullane. Kur bonim tullane, edhe ke një prej drase, që ka formën e tullëve, e mushet të drasën me balt, edhe shkon edhe nxjerr tullën. Kështu janë këto çatet. Kështu janë këto, edhe është një lloj si bota e madhe, si ata poshtë që duan të tregojnë histori dhe shkojnë e bëjnë budulliqe dhe humin çështjet më elementare, se nisin i tregojnë për smrapshi. Si ata budulliqe që kujtojnë që kam mësu kalupët si çati. Po unë duhet jetoj me këtë botë. Edhe të ashtu e shaf që ma kanë shkatru krejt punën, edhe kam vetëm 3 ditë që zdi që ka do bëj. Këto, po të bazohem këtë çati dhe të lexoj, edhe t'jem në presionin e pyetjeve të tyre. Unë e di që më pas ka bo mjaft ndryshime. Përkej, sa mi gjoka ju përshëndet.